Mi mbrëma dhe mirë se erdhët në 360 gradë. Ky është emisioni fundit që 360 gradë ka përpara zgjedhjeve të 11 maj. Për disa këto zgjedhje janë fest, për disa janë dram, për disa janë aksion. E fillojmë këtë emision të fundit para elektoral me zotin Lulizim Basha. Mi mbrëma, zotin Basha. Mi mbrëma, zotin Shej. Mirë se erdhën 360 gradë dhe kësaj radhe, sapo ke mbyllur mitingun për mbyllës. E vërtet. Informojnë. Në moment që do kemi pamjet e para do t'i japim, do ndihmohem në këtë bisedë 30 minutëshe nga Antuena Dhabani dhe Nita Bozhego. Mi mbrëma Antuena, mi mbrëma Nita. Titullin e mendova pak për t'i vënë titullin kësaj bisede relativisht shkurtër, se ne jemi mësuar bëjmë dhe biseda 2 orëshe bashkë edhe më tepër, qelsur dhe kërcënime kundër Lulizim Bashës. Pse? E para, e dakord me titullin, e dyta. Nëse e dakord, çfarë po ndodh? Ajo që po ndodh është që platforma jonë, programi ynë, realisht kërcënon interesat e atyre që politikën e shohin si biznes dhe si strej nga drejtësia. Me pak fjalë të dielën, qytetarët do të shkojnë të votojnë dhe zgjedhja në fund kufizohet e disa pyetje të thjeshta. Pyetja më e rëndësishme në gjykimin tim dhe në gjykimin e shumë qytetarëve që na kanë mbështetur gjatë kësaj fushate pa precedent, është edhe 4 vite tjera kështu, apo rotacion me rëngallat korrupsionit e tranzicionit që paraqiten sikur janë alternativ, apo ndryshim dhe çfarë është ndryshimi? Për ne ndryshim do të thotë fuqizim dhe jo prerje krahësh i spakut. Për ne ndryshim do të thotë luftë pa kompromis kundër korrupsionit duke mbështetur drejtsinë e pavarur. Dhe vota për numrin 4 për koalicionin Euroatlantik është e vetmja votë që shkon për mbështetje me vepra, jo me fjalë, për luftën kundër korrupsionit si parakusht që parat mos shkojnë më në xhepat e shokëve të 77-313, apo të pretendohet se do luftohet korrupsioni me Ilir Metën e me Vis Roshin, por të shkojnë tek xhepat e qytetarëve duke çuar pushtetarët që kanë abuzuar me pushtetin para drejtësisë dhe prapa hekurave të shokët të 77-313. Vetëm vota për numrin 4 e garanton këtë me vepra dhe jo me fjalë. Mesazhi ishte i qartë, mesazh elektoral, dhe kam 2 pyetje para se zonjave fjalën. Pyetja e parë, si e more lajmin që doktor Berisha mund të udhtoj për në Washington? Ishte arsyeja bazike për cilën ti e përjashtove nga grupi parlamentar. Doktor Berisha udhton për në Washington, nuk është hequr non grata, por është non grata që udhton për Washington. Nuk e di si lajm. Kjo nuk ka qenë edhe kur më keni pyetur herën e fundit. Jo, është lajmi i fundit, kjo është i djeshëm. Po. Kjo nuk është çështje për mua, kjo është çështje për zotin Berisha dhe për autoritetet amerikane. Për mua dhe për qytetarët shqiptar, çështja është çfarë do të ndodhë 4 vite të ardhshme. Do të vazhdojmë edhe 4 vite me Edi Ramën, pasi ka kaluar 3 mandate dhe korrupsioni është bërë plag edhe më e madhe, me pasojë varfrimin, shpunësimin, çmimet e larta, më të lartat në Europë dhe emigracionin. Do të vazhdojmë me zotin Berisha dhe zotin Meta dhe Elvis Roshin dhe Plum Shullazin, deputetin e PS-s 97-ës, dhe të na i paraqes ta si ndryshim, apo do të zgjedh realisht ndryshimin. Kjo është ajo që më prekupon, të tjerat janë detaje, të cilat i takon t'i sqarojnë ata të cilat ju esenciale takojnë. parasysh sepse juve hani elektorat, hani zgjedhës të cilat i ka dhe doktori. As pak. Tani njerëzit duhet të jenë të kthjellët. Se mirë, atë po të jap një Po ta them ndryshe. Ne jemi demokratët e Euroatlantik. Ne jemi njerëz të sakrificave në betejë me korrupsionin. Ne kemi aty, në atë plan që po tregon, 10 demokratë arrestuar sepse protestonin kundër korrupsionit. Zoti Berisha bashkoi votat me Edi Ramën për të liruar të korruptorit e Edi Ramës, duke lënë shumë prej tyre në ndjekje penale. Vota për numrin 5 është vot për të hapur qelit që dalin shokët e Edi Ramës. Vota për numrin 1 është vot për bërë deputet Ilir Metën, është vot për të dhënë pushtet Elvis Roshit. E vetmja vot për demokratët, e vetmja forcë e vërtet, partia e vërtet demokratike këto zgjedhje, është numri 4, është koalicioni Euroatlantik. Tani, unë nuk të ndërpreva mesazhin, sepse është emisioni i fundit para elektoral dhe nuk dua të ndërpres mesazhin. Por, arsyeja bazike ngjarja tronditse ishte non grata e doktorit në vitin tashmë të largët 2021, apo pas kongresit që u konfirmuat, dhe ishte çarja juaj me doktorët dhe çarja Partisë Demokratike. Taj doktori u thonë, për shembull, ka një gjysmë rehabilitimi.
është kjo një rrugë e hapur që juve të mund të keni një koalicion pas elektoral me doktorin? Kjo është pyetja. Qoftë pyetjen shtronë këtë mënyrë, asgjë s'ka ndryshuar nga qëndrimi që ne si Euroatlantik kemi në raport me bashkëpunimin me forcat e tjera politike. Tre janë kushtet. Kushti i parë, nuk bashkëpunojmë me të korruptuar. Kushti i dytë, nuk bashkëpunojmë me ata që nuk japin 100%, jo 99%, por 100% mbështetje strukturës posaçme antikorrupsion në luftë kundër korrupsionit, dhe nuk bashkëpunojmë me ata që nuk janë 100% të linjëzuar me aleatët tanë strategjik që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Britania e Madhe, Bashkimi Evropian. Dhe këto kritere aplikohen për çdo forcë politike dhe për çdo individ. U paguan gjithë para për të lobuar dhe për të pastruar, po themi, këtë keq kuptim midis Shtetit të Bashkuara të Amerikës dhe Dr. Berishës. Okej, të lutem jep C4. Sinkroni 4. Departamenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i drejtuar nga sekretari i shtetit Marco Rubio, shpreh qëndrimin e tij në përgjigje ndaj një gazetari të njohur se ai nuk përkrah vendimet politike, politizuese, apo qëndrimet politizuese të administratës Biden, në rastin konkret për Sali Berishën. Në këtë mënyrë, Departamenti Amerikan i Shtetit jep përgjigjen më të fuqishme atyre përpjekjeve që u bën për një Shqipëri pa opozit nga Edi Rama. A ju është hequr non grata, zoti Berisha? Pyetja është se non grata është konsideruar vendim politik, ky është dënim i atij vendimi. Se është tjetër kur shqyrtohet dhe bëhet kjo apo ai qëndrim, po e shpallur vendimet politizuara të administratës Biden. Është pa ekivok. Komenti juaj? Ajo që dua të them është i problemi kryesor i shqiptarëve është korrupsioni. Fatura vjetore e korrupsionit zyrtarisht është afro 2 miliardë euro. Për herë të parë shqiptarët kanë një shans që këto para mos ikin nga xhepat e tyre, por të mbeten tek xhepat e tyre, tek ekonomia, të shërbejnë për të rritur pensionet, për të fuqizuar ekonominë, për të ndihmuar rinjtë që të marrin një profesion dhe të jetoj me dinjitet në vendin e tyre, por që kjo të ndodh para kusht është që lufta e nisur kundër korrupsionit vazhdojë deri në fund. Ka një përpjekje të qartë që kjo mos ndodh nga ata që afektohen, që preken nga lufta kundër korrupsionit, duke nisur nga Edi Rama dhe shokët e tij të 7-313. Të përgjigje dha disa herë, e përsëritet prapë nuk ndodh. Ky është mesazhi im sot 3 ditë para zgjedhjeve, nuk kam ndërmend të merrem me Sali Berisha voton për një të korruptuar. Kush voton? Kush voton për numrin? Kush voton? Kush voton për të dhënë doktor Berishës? Kush voton për numrin 1? Voton që mos votonit korruptuarit. Kush voton për numrin 1? Voton që Ilir Meta të bëhet deputet. Një njeri që sot është i arrestuar për korrupsion, fshehje pasurie, pastrim parash. Kush voton për numrin 1? Voton që Elvis Roshi të marrë pushtet përmes çunit xhajës tij se vetë është dënuar nga dekriminalizimi. Pra, nga njëra anë është numri 5, është Edi Rama që thot ma jep votën t'i hap derën e qelis shokëve të korruptuar, gjysmën e kabinetit e kanë burg. Nga ana tjetër është zoti Berisha që thot do luftoj krimin me Elvis Roshin dhe korrupsionin me Ilir Metan. Këta dy nuk janë zgjidhja. Këta dy janë problemi. Zgjidhja është koalicioni Euroatlantik numri 4. Okej, kuptova. Atë zoti bashkë po bëni thirrje që të mos votojnë për Sali Berishën, të votojnë për ju. Pra për Partinë Demokratike, por për koalicionin Euroatlantik. Votohet. Është e qartë. Nuk ka nevojë ta përsërisë tek njëshi sot nuk janë demokratët, janë kundërshtarët më të egër demokratëve në vite, janë njerëzit që kanë bashkuar votat, kanë sjellë pushtet Edi Ramën, kanë mbajtur pushtet Edi Ramën, janë bërë presidenta me Edi Ramën, sot janë të arrestuar për korrupsion. Sali Berisha ju ka sjellë si kandidat për deputet, po votuat për njëshin, keni votuar për Ilir Metën, keni votuar për Elvis Roshin, që ligji i dekriminalizimit e hoqi nga detyra e kryetarit bashkisë, dhe sot ju ka sjell simbolin e krimit, një njeri dënuar jo thjesht për trafiqe, po për përdhunim në grup në Itali, ju ka sjell si alternativë për luftuar krimin. Kjo është tallje me demokratët, e vetmja zgjidhje për demokratët është vota për numrin 4, ku janë demokratët e sakrificave, ata që janë arrestuar në protesta kundër korrupsionit të Ramës, kanë shkuar në burg, në protesta kundër korrupsionit të Ramës, dhe jo ata që ju kanë shitur e ju kanë blerë për kullat e tyre të betonit mes Tiranës, që i bëjnë me lejet e Edi Ramës dhe të Elion Velis, ndonë se ky i fundit edhe ky është në jo ke 313, po në burgun e Durrësit. Okej, Zoe Llambane, keni pyetje? Në lidhje me arrestimet apo në lidhje me... Lidhje me zotin Basha, tani... Në ngacmoj zotin Basha me këtë që tha me 313, sepse sot Spaku ka bërë lëvizjen e radhës.
atë që shumë kush po e kërkonte dhe priste dhe thoshin, madje kishim ngritur dhe pikpyetje që kush e vuri në SPAK-u në gjumë. Sot SPAK-u ka zbarkuar me një mision që quhet premtimi për shkak të krimeve zgjedhore dhe ka mësymur në Shkodër dhe në Lezhë. Bëhet fjalë për sekuestrime, bllokime të trojeve, telefona celular, por ajo që ka rënë në dorën e SPAK-ut janë lista emrash votuesish, zoti Basha. Mendoni që ju prekeni nga ky krim elektoral? Pa diskutim, çdo shqiptar preket nga ky krim elektoral. Bëhet fjalë sipas informacioneve paraprake për Tom Doshin, që është një blerës kronik votash në Shqipëri. Herën e kaluar ka arrit të blejë 3 mandate deputetësh, ka arrit nxjerr këshilltar në Përmet, në Gjirokastër e në Vlorë, por nuk bëhet fjalë vetëm për të. Po kemi edhe Tom Doshin sot që bën thirrje SPAK-ut që të hetoj kryetarin e Bashkisë Shkodrës. Po kjo s'do të thotë që kryetari i Bashkisë së Shkodrës nuk blen vota. Këtu nuk bëhet fjalë për një hajdut apo për një blerës votash. Është një sistem i ngritur mbi blerjen e votave, mbi krimin e organizuar. Ne këtë e dim fal SPAK-ut për hetimet e zgjedhjeve 2021-shit, ku Jurgis Qyrbja, ish deputeti Ramës sot në arrest, është kapur në përgjime me bandat e Durrësit, si rezultat të cilave vetë mandati i Edi Ramës në Parlamentin e Shqipërisë është rezultat i bandave të Durrësit. Sa vota prisnit ju në Shkodër dhe në Lezhë? Kjo ishte pyetje, domethënë, dhe nëse vërtet ka blerje të votës, mendoni që kjo gjë do t'ju prek ju si koalicion? Ne presim shumë vota në Shkodër. Lista jonë edhe nga kundërshtarët dhe nga rivalet është quajtur që në fillim si lista më e mirë e Shkodrës. Ne presim pa diskutim që kjo të përkthehet në mandate për ne. Luftojmë që t'jenë më shumë se një mandat. Pa diskutim kemi bindje që shumë prej votuesve tanë janë nga ata cilët jo kollaj ju blihet vota, por blerja votës apo problemet me numërimin e votës janë plagë që kanë prekur zgjedhje pas zgjedhjesh në Shqipëri. Kjo tashmë është e faktuar. Ndaj në përgjigje mund të them vetëm respekt, mbështetje totale SPAK-ut dhe e di, dhe ky është një mesazh edhe për votuesit, e di që plani i punës SPAK-ut përfshin jo vetëm goditje të tilla, por dhe goditje gjatë ditës votimit dhe gjatë procesit numërimit. Keni informacion? Kam informacione, sepse në rrugë zyrtare jemi drejtuar SPAK-ut për disa shqetësime dhe me sa kuptoj, SPAK-u dhe BKH-ja do të jenë të pranishëm, të armatosur, me pranga nduar, me pranga me vete për t'i vënë prangat çdo kujt për të bërë arrestime flagrancë, qoftë në qendrat e votimit, qoftë në qendrat e numërimit votave. Kështu që kjo është një inkurajim për qytetarët shqiptarë që dalin të votojnë dhe është një paralajmërim për gjithë ata që përdorin si vegla nga korrupsioni, nga qeveria e korruptuar e Edi Ramës dhe nga banditët që duan pushtet për t'i goditur. Është një thirrje që mos u bëni mish për top, se do përfundoni aty ku e keni vendin prapa hekurave. Tashmë kanë përfunduar zoti Basha. Edhe shumë të tjerë që guxojnë ta bëjnë. Bashkimi Evropian ju kanë cilësuar gjithmonë si një njeri perëndimor, si një figurë politike pro-perëndimore. Por në fakt kjo gjë u theksua edhe më shumë kur ju refuzuat bashkëpunonin me persona që janë shpallë non grata nga Shtetet Bashkuara. Ku e keni ambasadën, zoti Basha? Ju mbështesin në këtë fushatë elektorale? Ambasadët mbështesin. Ne shikojmë figura që vinë nga Amerika dhe mbështesin mbadje edhe këto netët e fundit të fjalës fundit përpara se shqiptarët votojnë. Ju jeni me ne këtu në studio. Në fakt, a kishit ju pjesëtar nga Bashkimi Evropian, nga Shtetet Perëndimore, nga ambasada amerikane që ju kanë mbështetur në fushatën elektorale? E para dhe më kryesorja, unë ditën e martë kam qenë takim me përfaqësuesit më të lartë Euroatlantik në Tiranë, me ftesë dhe kërkesë të tyre për herë të katërt brenda një harku kohor 3 javor. Pra kontakti që është fushata, për të mos folur para fushatës. Pra kontakti im me përfaqësuesit amerikan, britanik, europian, gjerman e kudollojshëm është i pandërprerë dhe nivelet më të larta. As bëhet fjalë vetëm për ambasadën, bëhet fjalë për nivelet më të larta në kryeqytetet e tyre. Po kjo nuk bëhet për preferenca personale. Kjo bëhet sepse tek qëndrimet e mia politike prej kohësh, siç e tha dhe vetë, tek platforma jonë politike, mbështetësit tanë historik, euroatlantik, shohin një garanci për një Shqipëri të standardeve euroatlantike. Në fakt, mbështetja ka qenë më shumë simbolike dhe morale, zoti Basha, nuk ka qenë dhe shumë aktuale në praktik. Koha kur amerikanët sjellin në divizionet e tyre parashutistë për të zgjidhur problemet ka kaluar, mendoj. Mbështetja politike, mbështetja simbolike është gjithçka dhe pa diskutim mbështetja e vërtet vjen nga ata qytetarë që duan dhe në Shqipëri standardet euroatlantike. Zoja Bozhego, pyetja. Jo, zoti Basha në fillim tha që ose ju drejtua më saktë elektoratit falni të Partisë Demokratike, sepse anatemoi gjithçka
negative që ka Partia Demokratike. Ju mos votonit korruptorët që janë të doktorët. Dhe ju referua në mënyrë të drejtë për drejtë elektoratit shumë e qartë. blu, ta quajmë kështu. Mirë po, në këtë fushat ne kemi vënë re diçka që elektorati në të cilën kryeministri i vendit aktualisht i bën thirrje dhe kur është pyetur për ju, nuk ju ka vënë fare, nuk keni qenë në asnjë lloj mënyre apo forme problemi i tij. Pra që do të thotë që nuk ju konsideron fare për sa i përket ekzistencës tuaj politike në lidhje me mundësinë për të marrë edhe votat e PD-s. Sepse këtu lozet tek mandatet. Ju si mendoni, në mes kryeministrit që ju ignoron, Partia Demokratike dihet problemet që keni, nuk do të hyj fare dhe thirrjes që ju i bëni kryesisht elektoratit blu. Sa mandate mendoni që do siguroni? Sepse ka një projekcion nga të gjitha partitë. Ju sa mendoni që do të nxirrni si deputet? Projekcionet e publikuara çuditërisht janë publikuar në televizione, të cilat ju personalisht, më interesojnë sondazhet. Ta bëj hyrjen se me leje që ta them mendimin tim deri në fund. Projekcionet e publikuara janë publikuar në televizione, pronarët e cilëve për fat keq janë faktuar nga Spaku si në konflikt interesi me shokët e Edi Ramës të 313, që janë një refren jo vetëm i fushatës e Euroatlantikëve, por një refren kombëtar tashmë. Kështu është e qartë se kush i shqetëson fatet e korrupsionit dhe se si goditet ai, dhe ky është koalicioni Euroatlantik, dhe pa diskutim dhe unë personalisht, po këto mua nuk më shqetësojnë, sepse praktikisht ata kanë thënë që në gjithë Shqipërinë ne marrim aq vota sa 2 fishën e tyre i kemi sot në atë sallën e mbushur plot që shikoni atje. Pra këto janë gënjeshtra të njerëzve cilët janë realisht friksuar që ka dikush që thotë vërtetën, nuk bën pazar me të vërtetën. Se si ndihet zoti Rama, ma çoi zyra shtypit mbrëm darkë që kishte thënë jam i mërzitur me Bashën se më harroi, tekstualisht, ma çoi me zë dhe me figurë. Duhet i them zotit Rama, kanë harruar shqiptarët. Nuk është puna se të harrova unë, kanë harruar shqiptarët sepse në atë përballje në distancë ishe ti që nuk ktheve përgjigje ku i ke shokët, më rame, ku të kanë me të shokët. Dhe e dyta, pse i ke të 77-313? Megjithatë, zoti Basha, ju nuk ju përgjigjet pyetjes time, se pyetja është drejt për drejt. Për sa i përket pikërisht. Një pyetje, ai të jep një përgjigje për pyetje që s'ke bërë. Dhe unë si tipike avokate duhet t'ja bëj pyetje në drejt për drejt. Unë them që u përgjigja, po sa mandate keni projektuar ju si koalicion Euroatlantik me përfaqësi deputetësh të çonin parlamentin shqiptar? Nuk po flas për cilësinë e kandidatëve, pa diskutim. Histori tjetër. Ajo që mund të them është që ne kemi dy njësi matëse. Njëra është empirike, është kontakti drejt për drejt me njerëzit gjatë fushatës, dhe tjetra është një call center, disa call center, cilat operojnë në Tiranë, në Shkodër, në Elbasan, për një farë kohë në Durrës dhe nga Tirana për një farë kohë në disa qarqe tjera. Dhe të dyja këto konvergojnë në një reagim shumë pozitiv në nisje të fushatës dhe një pritje, apo një pritshmëri të qytetarëve që ka ardhur vetëm duke u përmirësuar, duke u rritur, duke konkluduar me ditën e sotme, nesër prapë është fushatë, fakt fushatë apo nesër ndalet deri sa të mbyllet kutia e fundit e votave, dhe ajo që po ju them është që të gjithë ndihemi të karikuar pozitivisht nga diçka që është përtej projekcioneve tona më optimiste kur e nisëm këtë më 12 mars me listën tonë. Pra në nivel sasior juve nuk keni numër caktuar. Në nivel sasior, me thënë të drejtën, ajo që shohim dhe prekim shkon kaq përtej pritshmërive tona më optimiste kur e kemi nisur, sa që preferojmë të jemi modest dhe të themi, ne kemi programin, ne kemi ekipin më unik në raport me pastërtinë e figurave, në raport me aftësinë, në raport me atë që përfaqësojnë nga njerëzit. Pra kemi bërë detyrën tonë para qytetarëve, shohim që qytetarët reagojnë pozitivisht, ama me 11 të dielën, çdo sondazh apo pseudo sondazh merr fund, sepse sondazhi vetëm i vërtet janë qytetarët që dalin dhe votojnë, dhe thirrja ime është dilni masivisht, votoni numri 4, sepse është vetëm votë për veten tuaj dhe familjen tuaj. Jo, në fakt duhet të thosha dhe sa ishte, se doja ta kapsa në diçka tjetër. Dhe sa ishte projeksioni juaj më i keq? Nuk po them më i miri, sa ishte projeksioni juaj më i keq? Nuk kam ndërmend të futem në lojën e numrave për arsyeën e thjeshtë, sepse është, çiko çfarë bëjnë ta. Ta marrin 1000 vetë në gjithë Shqipërinë, ose bëjnë sikur i marrin. Në sondazh që kushton 100-120.000 euro, shumica janë televizionet që s'kan lek paguajnë gazetarët, s'paguajnë borderon, të paktën në të bardhë nuk e paguajnë, dhe pretendojnë se me këtë japin fotografi, nuk japin fotografi, të gjitha i shërbejnë. Apo pse i mori rrogat sot? Pse jepni dhe ju sondazhe?
Po edhe ne, për sondazhe. Nese, mos flasim për ABC. Mësë mi këtë sapi rogat, mund flasë për televizor ku për respektin që kam ndaj kësaj studio, ndaj këti paneli duke nisur nga ju, po përmbahem të flasë për ABC-n, me që jam dhe këtu brenda. E vetëmja gjë që duhet ju them është sondazhi i vërtet është me datë 11 nga ora 7 e mëngjesit deri në orën 7 darkës, 7 me 7, numri 4 është e vetëmja zgjidhje për familjet tuaja, për fëmijët tuaj, për veten tuaj, sepse në fundit, o për Shqipërinë, o për Edi Ramën. Votuat për Edi Ramën, keni votuar kundër vetes tuaj. Okej, tani se nda kanë ngelur fiks edhe 7 minuta. Sa? 7. 7 e 7. Ku e gjithë? Mëse ti ke bërë ato tani, mos e thejë. Është mistik. 7 e 7, 313. Këtë 7 e 7, 313. Po qatë mund shikoj. Shikoj si u qesh buza dhe operatorëve. Mirë studios tu. Ore, e ktheve në meme. Është kthyer në refren kombëtar. 7 e 7, 313 është kthyer në refren. Ai di pse, andojna kam përshtypjen, jo vetëm për faktin që është një mesazh ndaj korrupsionit, por kam përshtypjen ka dhe një ngazllim të justifikuar që një pjesë e këtyre tashmë janë kapur nga drejtësia e re dhe janë prapa hekur. Prandaj u pëlqen njerëzve. Kur I pyet njerëzit doni që të vazhdoj 7 313, a thonë të mbushet plot. Plot e për plot. Zoti Basha, është edhe një ngazllim tjetër sepse dhe për këtë vota për numrin 4 është e vetmja votë garante që 313 të mbushet plot me të korruptuar. Okej, faleminderit. Atëherë, ishte edhe një ngazllim tjetër, se s'mund të rritet pa të thënë, sepse në fakt shqiptarët janë kundër abuzimit me një lapsus që ti bëre ti, 77-42. Dhe dole shumë bukur. 77-813. Është një shumë përgjetje dhe një 0-0. Mirë bën që me numra nuk bën parashikime. Okej, tani, dy pyetje që të kaq minuta kemi. Do të bëja shumë pyetje. Sa minuta u bën tani? Tani kemi 6 minuta. 4 plus 2? 6. Po më kaluan, po ndërkohë që ne flasim koha rrjedh. Vazhdo. Okej. Mos sym në këto ekuacione. Tani, pyetja është, për vete nuk flet. Por ka një shumë e bukur nëse ma jepni pak, Rama ka bërë që quhet projeksionin e Kuç. Ka shkuar në Kuç aty në një lokal, edhe ka bërë një llogaritje, thotë minimumi 7, minimumi dohen 2021 ja, sa e bukur, ka bërë dhe këtu. Se ke parasysh bëjnë to dillet e këtyre dillet që bëjnë ta zotërit? Edhe thot, në 2021 74, ku ishe ti kandidat për kryeminist. E ti e di shumë mirë pse dole një rezultat që dole. Edhe unë e di kam përshtu një pjesë. Pastaj thot, jo, 78, por ku që me ndonë, 88. Tani, mund më thuash pak, keri një gjykim për këtë? Pa diskutim. Si që the vetë, ti e di shumë mirë, unë e di shumë mirë, Spaku e di shumë mirë, dhe ata qytetarë që janë të vëmendshëm e din shumë mirë që Edi Rama, zgjedhjet e 2021-shit, votat I mori me banda. Dhe Jurgjis Çyrbja, rasti Çyrbja, që se përmend askush, se përmend as për fat keq, as ky që I thot vetes opozitë, se përmendin, janë të zbardhura përgjimet se si vetë mandati Edi Ramës nuk është prodhim I votës lirë, është prodhim I bandave kriminale të Durrësit. Pra është e qartë që në 2021 zgjedhjet, vota shqiptarëve është vjedhur, manipuluar në bashkëpunim me krimin e organizuar. Tani, Fal. Me një herë pas zgjedhjeve doli Departamenti Amerikan Shtetit uroi Ramën kryeminist. Për zgjedhje. Erdhi Blinkeni sekretari I Ministrisë. Jo, çose kemi me doktorin tuaj. Erdhi Blinken tha ky është ka kryeministët më të mirë që ka, nuk e di tel. Po. Europa, bota, Ballkani, nuk. Vetëm se zoti Zhej bën këtë pyetje në emër të opinionit publik, se zoti Zhej ka mjaftueshëm përvojë diplomatike ta di që erdhi edhe Hillary Clinton në 2012 dhe tha shikoni se si vendi më demokratik në botë është Shqipëria, tha në Parlamentin e Shqipërisë. Mos ngatroni fjalorin diplomatik nga veprat. Vepra më e qëndrueshme e Washingtonit, që flet vetë, është vepër, jo fjalë, se fjalët, prandaj thotë diplomaci, fjalët janë të lira. Ndërsa investimi më I madh I taksapaguzëve amerikan është struktura e posaçme antikorrupsion. Po, është e vërtet Blinkeni erdhi madje edhe pse kundër protokollit e gjeti një mënyrë dhe Erion Velia ta takoi. Por sot Erion Velia I fal investimit më të madh taksapaguzëve amerikan, strukturës posaçme antikorrupsion është në kokur të burgut, sepse u kapën 500 e mykura, ndërkohë që socialistët e thjesht nuk bën dot një javë pushime. Prandaj interesi më I mirë I aleatëve tanë është interesi më I mirë I shqiptarëve, edhe I socialistëve të ndershëm, jo të atyre të 77-313-ës, dhe ky interes ju çon tek ata që mbështesin me vepra Spakun, dhe në këto zgjedhje e vetmja forcë politike që I mbështet me vepra është koalicioni Euroatlantik, është numri 4. Pyetja fundit se koha mbaroi, e ta bëj unë, falë zonjën se
ishin shumë të buta në pyetjet që bën. Edhe bile buzëqeshit kur Zoti Basha nuk jepte përgjigje. Nuk jepte përgjigje. Po keni edhe kështu se. Po është diplomat në përgjigje, ndaj nuk Kur ka qenë ministri jashtëm dhe në mba mend ka qenë ajo sekretare shtetit kryet sa shumë afeksionuar me aty, pastaj ajo. Ajo mo Kondoleca Rajs, si e parë të dy? Po pse dhe Juri Kim ka qenë shumë afeksionuar me Zotin Basha, sa që çdo javë një herë një jashtë. Doktori sa kishte një problem çonte lulin dhe ato rini kështu. Po thotë më. Nëse, fal parantezë. Unë mendoj që kam pas dhe kam për t'i dhënë më shumë interesit kombëtar se sa thjesht pamja ime. Po, ore, pata një kujtesë emocionale. Edhe unë mendoj që sekretarja e shtetit të Rajs dhe tjerë diplomat mendoj që kanë pak një thellësi pak më shumë se sa thjesht vlerësojnë pamjen e jashtme. Jam dakord me ty, pamja ka rëndësi. Te ke edhe nga përvoja jote ti se. Isha në opozitë atëherë. Edhe ti ke pas rini të furishme. Po ta lem të tani se jemi në zgjedhje duke se kemi ardhur për të bërë çefi njëri tjetrin tani dy zonjave të këtu. Unë jo ti ke me autoritete amerikane të çendë pyetja fundit se na shkatrove kohën dhe agjendën. Atë pyetja fundit është kjo. Nëse mbaroj zgjedhjet 11 maj, do ne jemi në 12 me 14 maj dhe doktori ka nevojë për ato vota që juve do prodhoni. Doktorit përsa hiqet non grata, do e gjeni rrugën të drejt njëri tjetrit, po jo. Qëndrimi që unë kam shprehur pasi më pyeti Anduena është qëndrim politik i pandryshueshëm i koalicionit euroatlantik. Çdo shqiptar duhet ta di. Duhet ta di mirë. Koalicionit euroatlantik vota për ne prodhon pa diskutim një dëshirë për bashkëpunim politik me ato forca politike që ndajnë bindjet tona, parimet tona, vlerat tona dhe sa më afër programit ton, për cilin si zakonisht nuk kemi kohë të flasim në studio, po e keni tek voto 4.l për çdo kategori, sepse është shpallur me 1 qershor. Nuk ju kemi bërë prit qas në fundit. Tani, kemi 3 vija të kuqe, dhe këto nuk lëvizin. Nuk lëvizin këto 3 vija të kuqe. E para, asnjë bashkëpunim me të korruptuar, e dyta, asnjë bashkëpunim me ata që nuk mbështesin 100% spakun, jo 99%, 100% spakun, i cili deri tani e ka provuar se mund të jap fund pandëshkueshmërisë dhe parat mos t'jenë në xhepat e shokëve të 77-313, po të vinë te xhepat tuaj. Kjo është vetëm garanci për të zbatuar programet. Dhe e treta, linjëzim total me të gjithë aleatët tanë strategjik, SBA, Britania e Madhe, Bashkimi Evropian. Jo, jam e sigurt që zoti Basha, si kundër tha që ka informacione, duhet ketë informacione që zoti Berisha nuk ka të ardhme në politikë, kështu që kjo është arsye pse nuk dua të spekuloj me këtë, pas pak do kem zonjën Mimi Kodheri në studio, kandidate për deputetën në qarkun e Tiranës, dhe koha juaj mbaroi, por ne kemi bërë një dhuratë. Dhurata është televizive, sigurisht nuk kemi dhurata të tjera, se nuk ne mban buxheti. Është një profil që ka bërë kryeredaktorja jon, profili Lulzim Bashës, pra njëshin. E mbyllim me këtë dhe përcjellim zotin Basha. Më fal, jo njëshi. 4. No, 4 është sigla, po njëshi është ndërkallja ime, dakord. Vetëm 4. Të dhe pastaj Qafshtama, Optika Luani, blok publicitar dhe presim zonjën Kodheri. Të shohim dhuratën që kemi bërë zotit Basha. Lulzim Basha, prej 21 vitesh, është politikan i djathtë që regjistron në karrierën e tij detyra të rëndësishme. Ju bashkua Partisë Demokratike në janar të 2004-s si koordinator i Kopit. Një vit më pas kaloi një sfidë të fortë. Ja doli të zgjidhej deputet në një zonë të vështirë elektorale për PD-n në Tiranë. Më pas kreu i PD Sali Berisha i besoi detyra të rëndësisë së lartë, Ministrinë e Punëve Publike dhe Transportit, ato të jashtme dhe Ministrinë e Brendshme. Në vitin 2011, Lulzim Basha kandidoi për kryebashkiak të Tiranës. Me pak vota më shumë, mundi Edi Ramën që drejton të bashkinë prej 11 vitesh. Por 2 vjet më pas, PD humbi zgjedhjet. Berisha mbajti premtimin dhe dha dorëheqjen. Për të drejtuar partinë, Lulzim Basha dhe indjeri Sokol Olldashi garuan kok më kok. Basha fitoi. Në zgjedhjet lokale të vitit 2015, Lulzim Basha nuk kandidoi më për kryetar bashkie. Humbjet për PD-n vijuan edhe në raundet e tjera zgjedhore qendrore dhe lokale. Në drejtimin e Bashës, në shkurt të 2019-s, grupi parlamentar i PD-s dhe aleatët dorëzuan mandatet, bojkotuan dhe zgjedhjet vendore. Në këtë kohë nisën dhe përplasjet e para mes Berishës dhe Bashës për të zyrtarizuar në 11 dhjetor 2021, ku Basha shkarkohet si kryetari. Demokratët u ndanë në 2 grupe. Non grata e Berishës, përplasjet për Selin dhe vulën e partisë
ndanë përfundimisht Berishën me Bashën. Berisha mori drejtimin e PD-s, ndërsa Basha po drejton koalicionin Euroatlantik. A doja dalë Basha në këto zgjedhje i vetëm dhe pa umbrellën e Sali Berishës? Kjo do të mësohet vetëm pas 11 majit.